Për tacia është e mirë. E keni menduar në njëherë? Besoj se jo. Të gjithve në ndodhë që të përtojmë të bëjmë një punë dhe prandaj nuk e bëjmë fare. Shpesh bëjmë punët me zorë të madhë. Mundohemi që të motivojmë veten për të punuar drejt një projekti që kemi. Po pse ndodhë kjo? Pse jemi kaq përtacë? Jo, a them unë, sepse përtacia na tregon çfar duam dhe çfar nuk duam, realisht për veten tonë në jetë. Nuk mund të jetë kur përtacë dikush që po ndjek një ëndër të tijën. Nuk mund të jetë kur përtacë dikush që lufton me një sëmundje. Nuk mund të jetë kur përtacë ai që ka për të mbajtur fëmijët me bukë. Përtacia fillon aty ku ti ke mundësi zgjedhje. Ti ke mundësi zgjedhje ta bësh diçka që është e mirë për ty, por edhe mos ta bësh. Dhe në qoftë se nuk e bën, nuk humb aq sa të prish në një punë të madhe. Pra, nëse ti ke një projekt dhe përton ta bësh, në qoftë se ti thua që unë do shkruaj një libër, do publikoj një libër, por përton të ulesh dhe të shkruash faqet e këtij libri, do të thotë që nuk e ke me pasion. Prandaj ky është sekreti për të kuptuar të mirën e përtacisë. Pra, që në momentin që ti e ndjen se nuk të bëhet një punë, ndodh një herë, dy herë, tre herë, me të herë në tretë e kupton që kjo punë nuk është me pasion për ty. Prandaj më mirë zbulo atë që ke pasion, që të inspiron. Sepse inspirimi është ai që buron nga brenda teje, motivimi vjen nga jashtë, motivimi mbaron rri aty 2 orë mbasi të ka motivuar një muzikë apo një shprehje motivuese, por largohet, vjen në nesërmja dhe ti prapë përton të bësh përpara. Prandaj gjej atë projektin më inspirues që të vjen nga brenda dhe nuk do të përtosh kur ta realizosh. Gjërat e tjera vëri vizën dhe përqendrohu tek gjërat vërtet me interes për ty.